Problemet me drejtsin për ishë presidentin Amerikan Donald Trump sa vina thellohen. Kandidati kryesori republikanve në zjedit presidencialet të 2024 akuzohet se i ka bërë presion një punonjësi të fshi pamjet e gjiruara nga kamerat e siguris në banesën e ti në Mara Lago të Floridas me setimeve për përvecimin e dokumentave të klasifikuara. Prokurori i posaqëm Jack Smith ka paracitur tre akuzat e reja kundur 77 vjeqarit duke e quar në 20 totalin e tyre. Ekipi i fushatës të Trump se akuzat e reja, ishin pjesë e gjuetisë e palishme të shtrigave kunder ish presidentit. Kjo nuk është asgjë tjetër përvesë se një përpjekje dëshpëruar nga familja kriminale e Biden dhe departamentit të ti të drejtsis për të shantazhuar Trump dhe njerëzit që e rethojnë. Imari Jack Smith e di se nuk kanë asnjë sështje dhe se kjo është një mënyrë për të shpëtuar gjuetin e palishme të shtrigave për të penguar kandidimin e Donald Trump. Punoj si mirë në bajtjes në resortin Maralago të Trump, Carlos de Oliveira, u akuzua për komplot për të penguar drejtsin, duke ndimuar zotin Trump të fshite dokumentat. De Oliveira, 56 vjetë që i tha një punoj si tjetër në Maralago, ku jeton Trump, se shefi donë të që vidu e siguris të fshieshin, pasi Departamenti i Drejtsis e thirja të përhetim. De Oliveira u akuzua gjithashtu se ka gënyër FBI në gjatë një intervjise duke pretenduar se nuk ishte i përfshirë në levizjen e kutive të dokumentave të klasifikuara në Mar-a-Lago. Donald Trump është ishtë presidenti i parë Amerikan që përbalët më akuza kriminale dhe është patitur dy herë këtë vit në New York mbi pagesat për yën e pornografi Stormy Daniel dhe për dokumentate e klasifikuara. Akuzat nuk e kanë dëmtuar pozitën e Trumpit si kandidati i kryesor në garën në Republikanë për të sfiduar presidentin Biden në zjetë e vitit 2024.